Drejtësia belge sjell në Shqipëri dosjen e vrasjes në Belgjik për të cilën akuzohet deputeti Mark Frok. ABC News mësoi se 10 ditë më parë, me anë të letër porosisë ardhur në rrugë diplomatike, është dorëzuar pranë Ministrisë së Drejtësisë dosja e plotë ndaj deputetit Froku, ku ai akuzohet për vrasje me thikë të shqiptarit Aleksander Kurti. Burimet thanë se janë rreth 2500 faqe material, në të cilat ka proces verbale të deklarimeve të dëshmitarëve shqiptar dhe shtetas të huaj, deklarimet e femrave që janë shfrytzuar për prostitucion, prova të ndryshme materiale dhe aktet e ekspertimeve të viktimës, të vendit të ngjarjes dhe gjurmë kishtash. Të gjitha këto materiale tashmë ndodhen në zyrën e drejtorisë së marrëdhënieve me jashtë në Ministrinë e Drejtësisë, ku janë përkthyer dhe javën e ardhshme pritet që dosja t'i dorëzohet grupit hetimor të prokurorisë së përgjithshme. Burime nga prokuroria thanë se autoritetet e drejtësisë belge nuk kanë kërkuar ekstradimin e deputetit Mark Froku, edhe pse emri i tij është shpallur në listën e personave të kërkuar, pavarësisht mungesës së kërkesës për ekstradim. Autoritetet shqiptare do të hetojnë dhe gjykojnë deputetin Froku në Shqipëri për akuzën e vrasjes me paramendim të ndodhur në mars të vitit 1999 në Bruksel. Mësohet se deputeti Mark Froku është arrestuar në Holandë, ku ka vuajtur dënimin për shpërndarje të lëndës narkotike, dhe më pas është ekstraduar në Belgjik për llogaritë të kësaj dosje. Disa muaj pas qëndrimit në qeli, ai është liruar pasi vendimi i dënimit me 10 vite burg është rikthyer për gjykim. Ndërkohë, burime thanë se në dosjen e ardhur nga Belgjika, përveç emrit të deputetit Froku, autoritetet belge kanë sjell materialet edhe për shtetasin Hilioka, i njohur si Arjan Bytyçi, i dyshuar si bashkëpunëtor në vrasje. Për këtë ngjarje, tre shqiptarë të tjerë bashkëpunëtor në vrasje janë dënuar nga drejtësia belge me nga 10 vjet heqje lirie. Mark Froku ndodhet i izoluar në qelinë në masën e sigurisë arrest me burg të dhënë nga gjykata e lartë, e cila është kompetente për të gjykuar personat me imunitet. Sipas prokurorisë, deputeti Froku, përveç akuzës për vrasje, po hetohet edhe për akuzat e fshehjes së pasurisë dhe pastrimit të parave në bashkëpunim.